Kryeministri Rama ishte këtë të hënë në bashkinë Kamëz ku pa nga afër rindërtimin e objekteve arsimore, të cilat ishin dëmtuar pas tërmetit të 26 nëntorit. Fillimisht ajo ndal në kopshtin dhe shkollën Halit Çoka. Në kopësht akomodohen 20 fëmijë aktualisht, ndërkohë që Rama nënvizoi edhe nevojën për sistemimin e sheshit përpara. Inspektimi vijoi në shkollën me po të njëjtin emër. Godina e re arsimore në përfundim të saj do të presë rreth 1060 nxënës. Më pas Rama vizitoi edhe ambientet e shkollës Jashar Hoxha dhe kopshtit Lidhja e Prizrenit, midis edukimi këto të rindërtuara pas tërmetit.